Të nderuar shikues, në vazhdim do të ndiqni një intervist me ginekologun e Spitalit Amerikan, Dr. Goksu Goç. Me doktorin kemi biseduar për tumoret në vezore. Cilat janë simptomat e tyre, si bëhet diagnostikimi dhe si bëhet trajtimi në Spitalin Amerikan përmes teknologjisë laparoskopisë dhe endoskopisë. Po ashtu, doktori na tregon si ndikon tumori në planifikimin familjar. Gjithçka që duhet të dinë gratë për këtë problematik, mund të ndiqni në intervistën me mjekun. Tumoret në vezore janë një nga problemet më të shpeshta të gratë. Tumoret janë dy lloje, malinje dhe beninje. Këto të fundit njihen ndryshe edhe si tumore të mira, por gjithsesi mund të shkaktojnë probleme shëndetësore. Për këtë temë kemi biseduar me ginekologun e Spitalit Amerikan Goksu Goç. Doktor, faleminderit për intervistën. Apo na tregon çka janë tumoret në vezore dhe në cilat mosha i prek gratë më së shumti? Vezoret janë një organ që prodhon hormon, prodhon vez, por gjatë prodhimit këto hormoneve, vezve ashtu, mundet me pas edhe prodhim patologjike. Për shembull, sist vezoreve, tumori vezoreve, ashtu, sist çokoladë, diçka, dhe me thonë, vezore është një organ që prodhon sicilin senet mire dhe senet patologjike. Çka janë këto tumore? Tumori, është si fjalë, tumori benin, ma shumë filasim, tumori benin mundet me pas lojnë si cyst, si tumori fort, që ka vezore, ka disa tumore që e teratom, teratoma, sist çokolat, ka dhe me tonë disa loj tumori vezoreve. Ma shpesht janë sist edhe këto shfaqen shpesht me derin menopauzë, dhe me tonë. 25 vjeq, derin 49 vjeq, mundet me shfaq për sisilin mosha, edhe sisilin mosha ka ndryshe sistat. Sistat fjallin tumori vezoreve, ma shpesh. Mirë, atëherë, cilat janë simptomat dhe si bëhet diagnostikimi i kësaj patologjie? Shumica nuk jep simptoma. Shumica. Por këtë moshën që gjindet ma shumë 20-25 vjeq, 30 vjeq, këto shumica shfaqet me dhimbje. Dhimbje pelvike, mundet sicilin anë, mundet me pas dhimbje, edhe ka lidhje me fazën e siklit menstrual, mundet mes siklit, mundet gjatë siklit, dhe me tonë, zakonisht shfaqet me dhimbje, kur janë këto sistat, sista vezoreve, që quhet gjitha janë tumore, sistat zakonisht shfaqet me dhimbje, por kur avansohet mosha, kur bëhet këto sistat kronike, mundet e mos me pas asë në shenje, mas të dhimbjes, që regullim menstrual, këto pas simptoma, mundet me pas. Fryrje barkut është një simptoma. Shumica gjindet gjatë kontrolës rutinore, dhe me tonë, si cilin femër, normalisht, duhet një herë në vjetë një kontrolë, gjindet incidentalisht, ashtu, kur ka kontrol rutinë, por mundet edhe disa shenje tjera, për shembull, që rregullim siklit, shpesh një simptoma, mundet gjakderdje që rregullta, pavarësisht pas përfundim siklit, për shembull. Por shumica simptome parë është dhimbje. Diagnostifikimi është ultrason. Ultrason, dhe me thonë, vizit
gjinekologjike edhe ultrason është diagnostifikimi edhe metodën më kolaj edhe më spesifike është. Se no, vezoret si organ let diagnostifikohet vetëm me thjesht në ultrasonografi. Analizat, analizat markere tumorale, CT incizimin magnetik rezonans, rezonans magnetike, këto janë sekundar ma shumë për me ndimu lojnë, cystis ose ganjherë për me diagnost, për me diagnostifiku a ka rrezik për kanceri vezoreve apo ma shumë lojnë tumoreve. Ultrason është metode parë që ndimon për diagnostifikim. A janë gjithherë të domosdoshme intervenimet kirurgjike të këto raste, apo si bëhet trajtimi i tyre, ndoshta edhe me terapi, po ashtu si bëhet intervenimi në spitalin amerikan, a janë gjithmonë intervenimet të hapura kirurgjike, apo bëhet edhe me endoskopi ose laparoskopi? Varet fazën e tumorit, duhet individualizimi trajtimeve, dhe me tonë siste vezoreve shumica trajtohet konservativ, dhe me tonë shumica me përsjelje siste hormonale, për shembul që gjindet shumë shpesh, ma shpesh siste hormonale, këto mund të largohen pas një menstruacion ose dy menstruacion, gjatë kalimin e kohës mundet me largu vetë, shumicën një herë për sielë. U ka disa tumor ndryshe, për shembul, sist dermoid, sist çokolat, se quhet endometrioza. Këto nevojitën shumica, nevojitën intervenim kirurgikale. Endometrioza një tema pak ma ndryshe, po prap se prap shfaqet edhe me sista, mundet nga njëherë, mundet me vështërsi edhe trajtimin kirurgjikale, por shumica trajtimin është kirurgjikal, vetëm ajo tjesht hormonal, zakonisht për sielim edhe konservative. Prap varet lojnë e tumorit, po 99% është me endoskopik, laparoskopik trajtove, nëse është masa shumë e madhe, për shumë ma shumë se 15-20 cm një sist, mundet shpesh edhe hapur trajtime, përshka këse ka disa obligimet për atë aspekt, po 99% është endoskopike, laparoskopik të rajtojnë këto, sist dermoid, sist endometrioma, sist çokolat që e të ashtu. Këto gjithësi mirë me laparoskopi, se për shembull intervenim hapur për sist endometriotik, pak ma shumë ka komplikacion të ardhmen për gjitje, për dhimbje, diçka. E po laparoskopik i trajtime ma komod edhe me rezulton me ma shumë me sukses edhe me komoditet, dhe me thonë. Sa është përqindja e suksesit të këto raste, doktor, dhe a bëhet problematike planifikimi i shtatzanis të gratë në cilat kanë probleme me cista? Shumica janë, nëse është vetëm sist tema, largohet vetëm sista, dhe me tonë të rajtohet me sukses zakonisht, se këto janë të mërët të benigne, nuk janë të mërë që kemi dyshim për malignitet, për kanceri vezoreve, këto të rajtojt më shumë aspektin edhe dojt për me rujt fertilitetin, rujt edhe vezore, hiq largohet vetëm sisteve, largohet vetëm pjesën të mërale, varet lojnë e sistes, ashtu të rajtojt, po suksesi zakonisht, suksesi shumë lartë është. Sistat endometriotike, endometrioma, që e të sistë qokolat, zakonisht ma shpeshkryen problem për fertilitet. Si qëllin sistë mundet me pas një faktor për infertilitet, mos me pas shtazanit, po
Përgjësi trajtimi është ekziston, trajtimi ekziston, edhe trajtohet me sukses, edhe fertiliteti vazhdon pas trajtim kirurgjikale ose medikale, dhe me tonë nuk janë 100% problematike për fertilitet, por shumica njëherë duhet trajtimin e së mundjes, pastaj fertiliteti pa problem mundet me trajtu. Mjeku ka dhënë edhe disa këshilla për gratë që përballen me këtë problem shëndetësor. Ai ka thënë se s'duhet të neglishohet diagnostikimi sepse cistat mund të paraqiten pas simptoma, andaj këshillohet vizita rutinore tek ginekologu. Këshilla më e rëndësishme është kontroll pa u pas asnjë problem. Se shumica vjen me problem. Me pacientat kur ka dhimbje, kur ka qërregullim ciklit, kur ka një arsye për shembull infertilitet, mos më pas të zani, vjen, aplikojnë në spitali dhe gjindet problemi, tumor vezoreve, cist vezoreve, gjindet problemat dhe trajtohet. Po shumica pacientat duhet, do të thonë, mos më harrojmë, mos më neglizhoj këtë pjesën që shumica janë pa simptoma, këtë pjesën diagnostifikime më i vështirë është. Këtë pjesë duhet me apliku gjithdo vit një femër me bo një kontrol rutine, gjindet edhe këtë pjesë. Ka edhe, nuk është qështi vetëm infertilitet ose me pas shtazani, ka edhe për mbrojtje, është ruajtje për mos me pas diçka ma keqë, për shembull, kanceri vezoreve, mirë me pas kontrol rutine dhe një tjesht ultrasonografi. Tumoret e mirën zakonisht nuk keqsohet shumë, po mundet me pas pasoja, për shembull, cist mundet me pëlsit, mundet pëlsit tjelë cistës, mundet gjakderdhje akute, mundet me pas një problem që e torsion, mundet me rrotullu vezoret, mundet ka nevoj urgent operacion, cist endometriozis, këtë cist çokolat, mundet me rezulto me infertilitet, mos me pas të zani, mundet me pas progresion ma shumë endometriozis, ka edhe disa cist benine, që këthe e tardmen kanceri vezoreve, e këto gjitha diskutohet bashkë për pacientën edhe të rajtohet. Cist gjatë shtazanis është pak ma ndryshe të rajtohet. Shumica, nëse s'ka simptom, presim deri në lindje. Nëse nuk është shumë i madhë, ose nëse nuk ka pëllësit, ose nuk ka bo torsion, që nuk rrotullu, diçka, zakonisht përsielim deri në lindje, pas taj të rajtohet. Po, për shtazani, zakonisht nuk janë pengis, për me vazhdu shtazani, nuk janë pengis. Doktor, faleminderit shumë për intervistën, punë mbar. Faleminderit për juve.